Por para sy Shenezhi është duke parapal luftë këtu, që është duke e konsideruar vetën ushtarë dhe edhe Nezhi dhe Ali Lovatoshi në rregull është për gjallë. Jo, kurreshja jonë është teoria e Maus. Dgjoj, kurreshja jonë është ku shkon çaj matchum që të ka propozuar ty, sepse mua më duket propozim shumë e vend, po duhet të di cili pi tyne, a ka qenë Rexha, a ka qenë Adem Jashari, a ka qenë Hashim Thaçi, a ka qenë Un besoj shumë Fatme Lima, kush ka qenë çaj që Ma merr mendja që rolin e ka pas liderus, vetë komandante atë. Po, e kush ka thonë ty, hajde me neve? Mu personalisht më ka thonë Musi Ashari. Musi Ashari më ka thonë Daud, ti del. Nëse i hinën hak Musës, se Musa ka qenë një luftar shumë i fort, edhe është një burë i mirë. Bashkë me Sahidin e familjen e ti, më stim tash në detale, po Musa ka qenë edhe me neve, makinë, dhe të venin gjarës. Më thonë, Musa, kur kemi shku të veni me shdrype i makine, Musa ka shdrype me neve, Musa u konë me gjyksore, me antiplom, me kalashnikov, vetëm se ka qenë roba civile, se ma dha mu uniforme. Me thonë, unë e kretë që kom dalimin për Musa, së është unë jëmë dalë edhe në binë. Nuk ka pas mask Musa, ka qenë me ftyrë, po të ashtë jemi të kjartë, jemi të folë për një përkazë, se kur thatë ju pare një gazetar, ose një zadanë si LKÇK-së, nëse zga bëjnë veseli. Që i pajtona plotësisht, po mos harroni se familja e Ashari është sulmu 91. Po. Familja e Ashari pe 91-s, ku është plagu edhe Vesel Selimi, është vjedhë pe spitalit i gjallë plagosur në transportu në Shqipëri, mas në në Zvicër, më shëru, familja e Ashari edhe një pjesë e rrethit familje Selimi kanë qenë gjithë të identifikum pe Serbisë. Serbia, bezles, ka pas akuzat ngrit në i ka pashpallë fajtori, ka denu, ka 20 vjetë në bungese, ku di jone, me dhe nuk është që njerëzit nuk jo njofë për Serbin, ose familja Aradina jo është njofë për Serbin, se unë e këmë pasë Luanin në vramë 97-ën, ose familja La Ibrahimit 93-ën me Jablanicën, jo në kapë fizikisht me policie dhe kurmo, policia desa ka hi në fund 98-ës me tenka që u vra dhe nona e La Isa dhe Gjyshja, dhe me thonë, nuk e ka shkele atë venë ma. U flasim 5 vjetë rezistencë, fshatë i ka bo, nuk e ka leju Serbin me hi në fshatë. Pra, Serbia nuk është si ka ditë adresat, ose familja Markalashve, ose familja Nimonin Gërgoc, ose familja Alosha Gushit. Kanë qenë familje të identifikum, nuk janë familje që kanë pikë për qëllit edhe aty, për aty janë po familje patriotike. Pasta e ki pas familje të shumë të në rekt keqe, që nuk përmenën, për shalën Smolic, familje Agron Rams, e Ismet Alushit, e Satlatës, familje Agjesejdis, dhe më thonë në konë familje Mezo, në Pona Shetës u konë familje Aplakut, familje Ahogjës, në konë adresa që Peza Erpajazitit, Luan Aradina, Qerem Kelmendit, Adrian Krasnicit, gjitha të në bura, Vilir Konushevqit, kanë qenë konak i tyne, po flasim vitet 94, 95, 96, 97. Se unë jëmi për ju dhe së shumë ma vonë, po në kërëm shku, unë e këmë hecë për kamve të aty në për arzëve të mi. Si do mos mas Seramjes Naidit, në kara barë pak ma e theksum se komunikimi me Shqipni ka shku në përmes me. Aradina, dhe duhet të përmbyllë këtë qështje për tu... Nëse banë. Po të ljudhëm, ordro? Disa herë potencaj Aradina që ka qenë e qartë që nuk do të ketë liri pa luft. A u vënu, a u vënu më si Kosovë, dhe më thonë. Se përmenda të kratësit natë e njëtën pas taj Bosnë, sepse këto ka, edhe këto ka dy interpretime, dhe me thonë, një pjesë thonë që... është dashur të njësë në sparin Kosovë. Me herat, ose pjesë atje...